takohemi pas shumë kohësh në një tjetër intervist. Në fakt e para ka qenë në vitin 2001 me emocione të jashtëzakonshme. Kjo është e dyta dhe në fakt e dyta realisht në çdo ekran të mundshëm. Kështu që e çmoj shumë. Kënaqësi që jam me ty. Më vjen mirë që e kam hapur me ty edhe e vazhdoj prapë mbas shumë vitesh. Do të kemi prapë, prapë, prapë. Intervista se ka gjithmonë më shumë arsye për zbuluar për Lili Ismailin në një moment kaq të suksesshëm. Jo vetëm në Shqipëri me shumë personazhe VIP, të cilët janë kuruar në çdo detaj, në çdo hollësi nga duart tuaja, por po aq tashmë edhe me personazhe të huaj, sepse për disa kohësh ju jetoni në Los Angeles apo ja. Vërtet. Mbi atë ne do të qëndrojmë fillimisht tek Shqipëria jonë e dashur, ku nisi gjithçka në një familje dhe mënyrën se si ndanit kohën me familjarët tuaj në Elbasan. Në Elbasan. Keni lindur në Elbasan. Kam lindur në Elbasan. Elbasan është një qytet i vogël, po interesant apo jo? Edhe kur je fëmijë e shikon kështu si një qytet për të zbuluar, i gjithë për të zbuluar apo shikon diku dhe kufizime? Jo, ndoshta periudha kur unë kam jetuar ka pasur, siç ka pasur për gjithë Shqipërinë, kufizime, por mendoj që është vend që është vendi ku unë kam lindur. Keni mallë shkoni shpesh se prej kohësh ju jetoni në Tiranë, por vetë mënyra se si kam punuar dhe kam jetuar ka qenë shumë impenjative, edhe kam pasur kohën të kufizuar dhe jo se shkoja shumë shpesh, po sigurisht nuk e kam harruar sepse kam jetuar prindit e mi, vllai im edhe ka qenë një gjë që merja kënaqësi dhe... Ju keni një vlla më të madh, pak vite më të madh. Megjithatë interesante më duk marrëdhënia që keni patur me prindrit. Ata ju kanë sjellë në jetë në një moshë relativisht të madhe. Dhe më kuriozon fakti që kur prindrit kanë një distancë moshore kaq të madhe me fëmijët, arrin dot fëmia që ti shijoj ata si prindër dhe po aq prindrit i shijojnë fëmijët, pra të ndërtojnë deri diku në një marrëdhënie miqësore, jo vetëm baba bi ose nën bi. Ka qenë miqësore, por jo të kaloj në masën që ne t'jemi shok bashkë. Për mua prindit kanë qenë si që janë për çdo njeri, shumë të rëndësishëm, por mendoj që kjo diferenca e moshës më ka bërë që të mos t'i njofë shumë mirë, mos t'i kem afër në kuptimin t'i kem shok, që t'ulem dhe biseda të moshës time, përveç asaj që i takon çdo familje prindi dhe marrëdhënies prindi dhe fëmi. Me gjitha të ndoshta e gjitha kjo ju ka afruar më shumë me vlajnë, apo ja? Sa diferencë keni me vlajnë? Me vlajnë kam 4 vjetë e gjysë diferencë, po. Kështu që shumë pranë njëri tjetrit? Po, kam pas shokë dhe mendoj që kam kaluar një fëmiri shumë të mirë, pa probleme, pa gjëra që i ngelin në jetë. Që lënë gjurëm jo të mira. Bravo. Shëqërit e fëmiris, beta shëqëri fëminie, apo ato zhvillohen më tej dhe ka një jetë më të gjatë sa aq? Të mua kanë qenë të vazhdushme, kanë qenë, i kam ruajtur edhe mbas 30 vitesh, kam qenë lumtur që i kam pas shoqe të mira që më kanë ndjekur edhe në vazhdimësi, dhe më të në jetën më pas. Me gjithatë në fëmini, shëqëria duhet më shumë për të arkëtuar, për të kaluar kohë. Këto janë momentet më vonshme, që sigurisht e bëjnë shumë të fort një marrëdhënie e miqësore. Si ka qenë fëmirinia e Lili Ismailit? Të imaginoj kështu me kukulla që i torturoje në një sens, duke i kreur flok, apo ka qenë një pasion më vonë shumë kjo i grimit? Jo, ka qenë që në vogli. Unë rjet nga një familje, si që thatë ju, e mesme, me dy prinder të talentuar gjithse cili në fushën e vetë. Mamaja ka qenë një njeri i sukseshëm dhe unë e kam parë gjithmonë me syrin që më vonë e kam kuptuar që më ka bërë që ta ndjek atë punën që ajo bënte. Ajo zgjoj pasionin? Jo, këtë gjë e them në lidhje thjesht me mënyrën se si ajo e kishte organizuar jetën, nuk ishte një jetë e një grye shtëpiake, qetë, ose... Një jetë aktive. Po ishte një jetë shumë aktive dhe ne jemi rritë në këtë... Në këtë shumë. Dhe në të njëtën kohë dhe nga babai e kam pas shumë të fuqishme këtë pjesë, duke më thënë që për të realizuar diçka në jetë, duhet pa tjetët që të punosh shumë fort. Gjërat nuk vinë vetë.
Dhe mendoj që gjithçka që kam arrit në jetë, ka qenë, mendoj, puna e madhe dhe pasioni që un kam pasur për një punë që bëja. Megjithatë, pasioni i parë fare, ose zanati i parë, ka qenë piktura. Që sigurisht bion edhe me grimin se jo më kot jashtë, ne i themi grimi, po jashtë i thonë make-up artist, pra në një kuptim duhet jesh artist i mirëfillt që të arrisht bësh njerëzit të duken bukur dhe të ndihen mirë, se mbi të gjitha duhet të ndihen mirë nëpërmjet grimit. Pikturat e para çfarë kanë qenë? Pikturat e para vizatime, kanë qenë fare, portrete. Portrete. Jo, e vogël fare, më të rishte, domethënë, më të rishte çdo gjë e bukur, më të rishnin te një qenie njerëzore, te një femër, flokët e gjata që pa e kuptuar, unë ishte ajo gjëja që unë do vazhdoja. Më të rishte një dorë shumë e bukur, elegante, me e kuruar bukur. Më të rishte një veshje e bukur. Pastaj dal nga dal, unë fillova shumë e vogël, kur më lidheshim me familje, merja një vajzë dhe e lyeja, e zbukuroja. Dhe e kuptova që kjo gjëja më mbushte dhe më kënaqte. Pastaj duke u rritur dhe duke shkuar në shkollë, fillova të pikturoja, edhe pikturat e para ishin portrete, dhe me thënë ishin struktura, funda, syte, njerëzve. I kam në kujtimet e shokëve që kanë qenë në shkollë të mesme. Më pëlqen dhe muzika, dhe me thënë thjesht pjesa e artit, mendova del nga dale, kuptova që ishte brënda meje, por pjesa e pikturës ishte ajo që mua më mbushte. Dhe kështu ka filluar, dhe pastaj redimisht jeta ime mori të pjesa e profesionit ku unë jam sot. Duke u specializuar, do të flasim pak më vonë për të gjitha dhe studimet që ke kryer për të ardhur në këtë ditë, ku sot revista të mëdha në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po që kanë sigurisht audiencë ndërkombëtare, të besojnë grimin e modeleve më të rëndësishme, pa aq edhe personazhet shqiptar. Por nuk dua të shkëputem për momentin ende nga fëmijëria, adoleshenca. Sepse ka diçka atje, ndodh një magji, një gjë e pavedishme që na shoqëron më tej siç po e thoshim. Pasioni për shumë për muzikën që të shoqëron, ti nuk punon dot pa muzikë më çdo. Sigurisht. A ke një furnizim të brendshëm të jashtëzakonshëm? Është shumë e rëndësishme për mua. Kjo vjen pak ndoshta nga babai? Kjo vjen nga babai. Vjen nga një familje, jo vetëm babai, xhaxhai. Sa herë që ne mlidheshim në familje, në atë momenti që ne ishim në harmoni ishte dhe fillonim dhe gjithë këndonim dhe unë jam me të vërtet jam rritur me këtë gjë. Pastaj kam uftuar që muzika përveç se unë kam kënduar dhe e vogël, kam kënduar në festival pionerës në edhe me çmim, me sukses. Me çmim në tretë, po ideja është që kam kënduar në rrethin e Elbasanit. Pastaj kuptova që muzika për mua është një gjë shumë, shumë e rëndësishme dhe më ndjek edhe në momentin që unë mendoj që nuk jam mirë dhe nuk dëgjoj muzikën, me të vërtetë shqetësohem sepse ka diçka që në jetën time nuk funksionon përderisa nuk më mbush muzika. Po them që gjëja më e bukur jetës time që unë e shijoj me gëzim është muzika dhe duke e bashkangjitur dhe me punën më ka bërë që edhe rezultatet e punës ndoshta nga muzika kanë marrë atë vlerë. Është muza e Lili. Shumë e vërtetë. Muzika. Në fakt është realisht për shumë njerëz muzika ndikon edhe në gjendje shpirtërore, në energjinë e brendshme, të gjitha këto. Shumë e vërtet. Këto së bashku. Ka kaluar një kohë e gjatë në Elbasan, vite të tëra atje, duke shijuar qytetin, duke shijuar bashkëmoshatarët, gjëra të bukura deri në një moment që një trup televizive zbarkon, e radio televizionit shqiptar zbarkon në këtë qytet. Dhe aty u ndez një shkëndi që ishte ndezur më përpara? Jo. U ndez për herë të parë. Sa gjë e bukur. Njoja me bashkëshortin. Mendoj që tani që jam e pjekur dhe rritur dëgjoj edhe kam dëgjuar që ndodh që njeriu në momentin e parë kur shikon kupton diçka, ndodh diçka. Dhe unë mendoj që edhe lidhja ime me Edin, bashkëshortin, ka qenë e kësaj forme. Ne jemi parë në rrugë, kemi fiksuar sytë edhe pastaj gjithçka Erdi natyrshëm, nga i shakim. Qa të pëlqiu të mund të mamë ka i shumë? Më pëlqiu mënyra si më pa. Oke. Ka qenë babajnë të pak këshu gjelos, bëhen nga njërë gjelos për vajzat, babalarët ku shojnë që
do nisin një jetë të re me familjen tjetër, me bashkëshortin. Jo. E shprehte? Jo. Që ka qenë xhelos të siguroj. Po e shprehte është. Jo, nuk më ka shprehur, nuk ka qenë një baba që unë si çdo vajzë, më thënë për babaj, një baba që unë kam adhuruar shumë vite me radhë. E shikoja si një idhull, dhe pastaj mbasi u martova dhe linda dhe fëmijët dhe kuptova një tjetër etapë dhe një tjetër ndjenjë për prindrit. Aty kupton vërtet prindrit. Fillova edhe me maman të kuptoj që sepse ajo ishte një nën që punonte shumë, një nën shumë e përkujdesur, në njëjtën kohë dhe që punonte shumë, dhe më thënë dhe duke u rritur dhe duke kuptuar çfarë është nëna dhe çfarë është fëmia, fillova ti dua dhe ti përkushtohem akoma më shumë, si çdo njeri besoj në situatën time. Vjen një moment në jetë, siç është momenti aktual për ty, ku njerëzit thonë lumë si Lili, sa të doja të isha në vendin e Lilit. Edhe krijohet përshtypja që gjërat në jetë kanë qenë kaq fjollë, kaq të paqta, kaq të lehta, kaq të bukura. Po në fakt ato vinë vërtet me sakrifica. Cilin ban mend si momentin më të vështirë profesional, duke patur parasysh që me ardhin në Tiranë dhe me ardhin e demokracisë, pra të liberalizimit të tregut në Shqipëri, ke qendër të parat që ke hapur parukeri, fillimisht dhe më tej duke zgjeruar në një qendër estetike, themi. E kjo nuk është një gjë e lehtë. Tirana në vetvete, thjesht të shpërngulesh në Tiranë nga një qytet me përmasa më të vogla, është gjithmonë një lëvizje e vështirë. Them që kam kaluar një jetë të mirë, të mbushur me gëzime dhe ndjehem, domethënë që nuk kam pasur vështirësi. Mirë, sa mirë kur njeriu e sheh kështu jetën, se çdo jetë ka të shoh, ti shoh gjërat me sy pozitiv. Optimizëm, patjetër. Edhe kjo më ka ndihmuar shumë. Tirana në vetvete sot, në ditët e sotme është bërë shumë paragjykuese. Po. Me arsye, pa arsye, nuk ka rëndësi. Por në ato vite kam përshtypjen ka qenë shumë dashamirëse ndaj për të mirëpritur njerëzit që vinin nga rrethe të ndryshme. Ka qenë kështu apo diku unë jo. Je ndjerë paragjykuar? Jo, nuk jam ndjerë paragjykuar sepse unë erdha mbasi kisha filluar profesionin në Elbasan, vazhdova po në Tiranë të njëjtin profesor, isha themi e njohur në Elbasan dhe vazhdova në Tiranë duke ardhur me një status, themi që kisha bërë një pak histori në Elbasan, erdha, vazhdova dhe nuk kam ndjerë në një përvecë dashuri nga njerëzit. Ndoshta sepse unë jam natyra që jam munduar shumë t'ja gëzim, dhe me të në kur punoja, këndoja, isha e lumtur, e shijoja, sepse bëra një gjë që nuk më detyroj njeriu, futa në një profesion që me të vërtetë desha, edhe e shijoja dhe them që gjithë bashkimi me Tiranën, me njerëzit ka arti natyrshëm dhe i bukur, nuk kam pas shqetësime. Një ndër qendrat e para estetike që sot janë të shumta në Tiranë, edhe këtu tek Plaza është një qendër shumë e mirë, dhe ka plot të tjera gjithashtu. Po e para fare në Muzgaboj ka qenë salloni yt. Unë rrezet e para me ultraviolet, do të thonë me neon, mund të quajmë, i kam marr atje, as të dia që ekziston. Kështu që solli një lloj risie dhe tek njerëz që unë isha njëri televizion duhet të dija këto gjëra, po nuk i dija. Kështu që solli një lloj edukate në trajtimin që njeriu duhet të bëjë vetes pavarësisht gjinisë, duke kujdesur për shumë detaje. Ishte e vështirë që të sillje klient në një spa, në një lloj qendre për të trajtuar kaq shumë detaj, kaq shumë ollësi, që edhe nuk njiheshim edhe nga femrat? Mendoj që jo, sepse nuk do të them që kam qenë e përkëdhelur nga fati, sepse ka qenë e bashkangjitur me atë çfarë unë kërkoja për të arritur dhe për të ngritur, por them që duke kërkuar që të fusja një atëherë, një ngacmim i madh më ka ardhur mbasi unë fillova të lëviz jashtë Shqipërisë dhe shkoj në një salon në Athinë. Atje shoh një salon shumë të madh. Kur ne hapëm
dyqanin e parë privat me një shoqen që momentalisht jeton në Amerikë dhe ka qenë një vajzë e suksesshme dhe e respektuar. Ne hapëm salonin dhe ishte i vogël. Pastaj mbasi unë shkoj në Greqi, shoh një salon të madh me 17 karike pune. Plasim gjithmonë për pjesën e flokëve, sepse atëherë nuk ekzistonte pjesa tjetër. Ngrimi. Ekzistonte vetëm në pjesën kur një vajzë martoheshe dhe ti ishe detyruar që bashkë me flokët të bëje edhe pjesën e bukurisë e fytyrës. Që unë normalisht e kishe qenë një nga pikat që unë e kisha filluar profesionin nga në Elbasan. Në momentin që shkoj në Athinë, shoh të salonin e madh, edhe dashurohem dhe mbushem me frymëzim, dhe më thënë të gjithë njerëzit punonin si kur a ishte një salon i tyre, dhe më thënë kishte një organizim perfekt. Dhe unë kam shkuar të ai salon 10 ditë, jam kënaqur shumë, kanë qenë ato kamerat e para, dhe unë gjiroja kështu jam qeur nga ai pronari, dhe erdha dhe me këtë frymëzim, me këtë gjën që... Pe atje? Pash atje, thash, unë do bëj një salon me karike pune, jo një. Sepse kur fillova, sigurisht isha një e isha karike ime dhe një ishte e Armelës dhe vajzës që ne ishim punojnë bashkë që më në Italisht është në Amerikë. Edhe kjo lumturia që unë bëra një salon me 5 karike pune, më dha atë dëshirën që kjo gjëja mos ishte ka që vogël, po të fillon të dhe të rriteshe dhe të rriteshe. Dhe fillon pjesa e solarit që ju sa po e prekët, pastaj fillon pjesa e pedikyr manikyrit, dhe në të njëtën kohë, unë kisha, për para se të hapja këtë salonin e madh, unë kisha kontakte me njerëz të televizionit. Duke u afruar me televizionin dhe me artin dhe me njerëzit që ishin në treg dikush i përkontor, ato më ndoqën dhe kur unë futa risit e reja, ato u përthithën shumë shpejt. Dhe kjo është ajo që unë dhe me të një më pyte dhe unë përgjigjem që nuk ka qenë e vështirë, po ka qenë një gjë që edhe vetë klienti përvetësoj shumë njërë. E qenë të shumë të bashkëpunimet me personajet VIP të themi, si që preferojmë të themi tani, po me personajet publik, dhe ata kanë qenë të fusheve të ndryshme, që nga televizioni, tek këngëtarët, aktore, kështu me ratë, personalitetet politikës, gjithashtu. Po kontakti parë fare me kë ka qenë? Kush ka qenë zanafila e këtyre bashkëpunimeve? Cili personazh VIP? Mendoj që unë nuk them që e mbaj mend se kush ka qenë i pari, por një nga njerëzit që vazhdon të jetë edhe është Valbona, që unë... Selim Llari. Që unë kam punuar... Sepse unë bashkimi me televizionin ka qenë në momentin kur Vera Grabocka krijoi ose ishte në zhvillim të Miss Albanias dhe unë prezantohem me Verën, i them që ti duhet më provosh të më shohësh se jam njëri që mendoj që vlej për të qenë në krate. Dhe lidhja ime ka qenë me Missin dhe aty bashkëpunimet kanë qenë të shumë me Bobin, me Valbonën, si që i themin e Bobi, njerëzit e afër, dhe shumë njerëz të tjerë që themi miset që po bëheshin VIP-a. Pastaj, duke pasur parasysh që televizioni nuk ishte vetëm një nga gjëra që unë diqa, po ishte edhe saloni ku unë privatisht kisha atë klientën time, klient, filluan që njerëzit e artit, duke u prezentuar në themi të misi në ambjentet e televizionit, u njojta dhe filluan dhe më ndoqën. Ishte e vështirë të fitoj besimin e tyre, sepse që të vinë klient mund tjetë relativisht edhe e leht, po që t'im bashkë ta klientët është vështirësia. Kjo ka qenë një nga, themi, pikat e mija që i kam pasur gjithmonë parasysh në lidhje me biznesin. E kam transmituar shumë në për vajzat që më kanë ndjekur në punë, themi, vajzat që vinin dhe merë një profesionit e mua, ka qenë një nga parimet fjalla që nëse një klient futet në salon, a i në gjithdo mënyrë duhet të kthehet për sëri, dhe kjo ishte gjithë shka për mua. Ishte mënyra se si silesha, mënyra se si
prezentoja veten, dhe me thënë, me mënyra se si i pja kënejsi e tyre, ana profesionale, unë mendoj që nuk është vetëm ana profesionale në një profesion. Është kompleksi që njeriu ka, që nga sjellja, nga pritja, nga durimi, nga dashuria, nga kuptimi që jep asaj që bën, vlerësimi për veten, vlerësimi për klientin, dhe mendoj që gjitha këto, duke i pasur parasysh, mendoj që nuk është se ka qenë e vështirë që ato të qëndronin te mua. Tani un po flas shumë gjëra për veten sikur s'kam pas fare probleme, por mendoj që me të vërtetë nuk maj mend që të kem diçka që në lidhje me jetën time profesionale ka ardhur me vështirësi. Un mendoj që më ka ardhur shumë e natyrshme dhe më ka ardhur gjithmonë e më mirë, edhe më e bukur. Sa mirë. Se kush ka qenë arsyeja, mendoj që një pjesë e rëndësishme e kam pas. Ajo çka je? Në të tërën, jo vetëm duar art, por edhe me energji pozitive dhe një njeri shumë pozitiv. Dhe është padyshim e rëndësishme. Megjithatë, personazhet VIP, personazhet e njohur, s'm pëlqen fare kjo fjalë VIP, po duhet ta themi se kshu janë. Kshu e kanë emrin. Ose kam qenë. Personazhet e njohur janë tekanjos, janë të vështirë, ndonjëherë ta sfidojnë vërtet durimin. Ti tani ndonjë emër do ma thuash që ka qenë personazhi më i vështirë nga të gjithë, por nga ana tjetër, të gjitha këto lloj kërkesash dhe mistrecëllëqesh edhe të zhvillojnë, të bëjnë dhe mirë. Sigurisht. Kush ka qenë më i vështirë, më i vështirë? Se do çuditet audienca, po janë ndonjëherë dhe meshkujt më keq se femrat, por kështu. Unë në fakt kam punuar shumë pak me meshkujt, më shumë kam qenë vetë salloni ka qenë, nuk ka qenë. Më i orientuar drejt gjinisë femrore. Bravo. Por nga njerëzit që janë, kanë qenë emra, si është ati u VIP-a, mendoj që në momentin që njeriu të zgjedh, që ka njeriu që është diku, dhe më thënë është dikushi, edhe ka një kompleks gjërash për të zgjidhur, në momentin që të zgjedh edhe të beson, të ka studiuar, lëshohet, sepse mendon që është nduar të sigurt. Jo, mendojnë që ti duhet ta bësh të lumtur dhe duke më parë ndoshta si natyrë, nuk kam pas ndonjë përplasje me një njerëz që të ketë qenë me të vërtetë i vështirë. Ndoshta ka qenë mënyra se si edhe e kam menaxhuar unë këtë aspekt. Para pak minutash ku ne po flisim përpara, unë po të shpjegoja një gjë që me të vërtetë ka qenë një nga pikat që unë ja rekomandoj çdo vajze që punon në salon siç unë kam punuar, ka qenë prezantimi im përveç se unë filloj edhe punoja me njeri unë vetë, me klientin, kisha edhe një televizor shumë të madh që tregonte punën që unë bëja edhe realizoja. Kjo ishte shumë pozitive për njeri unë që rinte në karike me mua, që unë e grimoja, sepse ai e shikonte konkretisht atë që unë bëja. Pastaj kur njerëzit ishin dhe VIP-a, kjo ishte për një klient të thjeshtë, kurse edhe për VIP-at vetë, kur ai shikonte që ti ke realizuar, themi një emër që ishte i rangut, i të njëjtit rang, dhe me thënë dy këngëtare, kur shikonte që ti kishe bërë një vajzë këngëtare dhe ajo të kishe besuar dhe të kishte ndjekur dhe ishte kthyer ke ty, ti kishe një histori me atë, qinë qërat vishin shumë të kollajta dhe më të natyrshme. Kjo ishte e vërteta. Kështu që tani dyert janë hapur për sukseset më tejshme edhe për te Atlantikut. Në fakt, kontakti i parë me një botë tjetër, se shoqëria ndërkombëtare, ku secili ka rolin e tij, secili është profesionist, Shqipëri çalon gjërat përgjithsisht. Ke patur fatin të punosh me Vera Grabosën, që është një shkollë më vete. Do doja që të ndaloja patjetër. Pak, por do doja një kohë që mund të shpreh mirënjohjen për Verën. Për historinë që kam bërë me Verën, për fillimet e mia dhe mendoj që kam qenë me fat që kam jetuar në një kohë kur ka jetuar Vera, sepse për mua ajo është një njeri me një diapazon shumë të madhe, është një shkollë e madhe. Edhe unë, dhe përta në jam mirënjohëse Zotit që kam jetuar në kohën kur ka jetuar Vera. Po thosha për bashkëpunimet e para ndërkombëtare, që mund të mos kenë qenë me personazhet një orë, por përvojat e para qofte edhe me trajnimet posaçme, të cilat e ridimensionoj një grimier ose një artist, dua unë të them. Kur kanë qenë këto kontakte? Në cilin moment? Edhe çfarë i dhanë Lili Ismailit? Në lidhje me botën për te Shqipëris, kontaktet e para kanë qenë me
prap një artist shumë të madh që është Fadil Berisha. Njëri i respektuar, mendoj unë për një pjesë shumë të madhe të njerëzve që e ka njohitur. Njëriu që ka ndihmuar shumë shqiptarët dhe për mua një shkollë tjetër që vinte nga një vend shumë i largët që është vendi që ne edhe çdo njeri e ndron edhe edhe e frek. Të themi aty ku lind moda, Fadili ishte në atë ambient. Njoja ime me Fadilin sigurisht ka ardhur prap nga marrëdhënia me Verën. Prezantohem me Fadilin, ai e shikon pasionin punën dhe shikon edhe ndoshta atë që është brenda meje, që unë nuk kam punuar me finesë edhe pa e rënduar tregun shqiptar ose tregun ballkanik ose Europën. E kujtë unë Shqipëri, ajo Amerika ishte në stad më të lartë në lidhje me pjesën e grimit. Grimi është i sofistikuar, është i kujdesshëm, nuk është i tepruar. Dhe Fadili duke më parë që kjo ishte brënda dorës time, jo e imponuar, po ishte brënda karakteritim. Ishte natyrshme. E pëlqeu dhe pastaj ne për shumë vitesh kemi punuar sa herë që Fadili vinte në Shqipëri. Shpesher Vera gatspon me shaka që në qovë se nuk është Lili, unë nuk e bëjt do t'i në vëmullën, që unë u afrova dhe kuptova që bota ndej donte tjetër. Më thjesht, më aqua e sapone, ujë dhe sapone, si që kjo ishte. Pastaj, kontaktet e mija, përveç me Fadilin, kanë qënë që unë levizja në përbot, shkoja, shikoja, rritesha. Edhe, erdi dhe ki momenti që unë jetoj atje, edhe kam takuar me të vërtet të parat kanë qenë vajzat shqiptare, që për mua janë shumë të respektuara që kanë arritur dhe kanë bërë emër në përbot. Kush janë? Bleona? Që janë, është Bleona, është Angela, është Emine Çunmullaj. Janë vajza që kanë qenë në fushën e artit, kanë qarë, edhe janë, edhe atje ku janë, ato janë vajzat të respektuara dhe njerëz që vlenë. Duke punuar me ato, unë sigurisht kam marrë eksperiencat të reja, sepse ato kanë jetuar atje, kanë prekur grimier edhe njerëz kanë punuar me njerëz shumë të mëdhej se mua dhe më kanë dhënë dhe unë kam fitur shumë dhe nga ato. Po kontakti me personalitetet e UE, unë për çështje kontrate nuk dua të përmend tani emrat e disa revistave shumë të njohura ndërkombëtare, por nuk është rasti për t'i përmendur. Gjithsesi kur do të dalë lajmi së shpejti për bashkëpunime të këtilla. Mendoj që Amerika nuk po e them unë, po e kemi dëgjuar shumë herë, që është vendi i mundësive. Dhe mendoj që pa e i arritur vlerat vete, dhe më thëmë pa e zbukuruar këtë gjë, nëse ti vlen, ti shumë shpejt ke mundësi që të përthithesh nga i tregë dhe të jetosh edhe të bëhesh dikushi. Mm-hmm. Në këtë kontekst them që kam qenë me fat që shkova në vendin e duhur, që mendoj për fushën time është vendi më ideal në Amerikë, LA. Dhe mendoj që duke qenë e kësaj fushë edhe në vendin e duhur, me pak njohje dhe me shumë punë, edhe me shumë edhe guxim. Guxim, po edhe me shumë dëshirë për ta prezantuar veten, mendoj që është pika kyçe që unë futa. Momentet kur kam përshtypjen, kur zgjedhim që të emigrojmë, janë momente që kanë të bëjnë me shumë mungesa në jetën tonë aktuale. Pas kaq shumë kohësh me sukseset vazhdueshme në tregun shqiptar, në një moment kur njohjet ishin kaq të forta, kaq të mëdha, pse Lili zgjodhi që të emigrojë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Shumë herë nga njerëz të mençur kam dëgjuar dhe jam munduar ta përthith që nuk duhet të thënë që ishte e thënë që televizia dhe t'ikja, ose është e thënë që jeta të vazhdoj kështu. Që jo, është vetë njeriu që e shtyn ose organizon jetën ashtu si çdo. Ndoshta fëmijët ishin shkaku kryesor, sepse duke studiuar në Itali për 7 vitesh, patën një mërzi në anën sociale kur erdhën në Shqipëri,
për arsyen që u shkëputën dhe dhe me thënë patën vështirë kur ato erdhën. Unë kam marrë një vizë në Amerikë si individ, dhe në momentin që djali e dëgjon që ndodhte që për të shkuar në Amerikë nuk ishte vetëm lotaria amerikane, siç themi, po ishte edhe mundësi tjetër, vazhdon dhe e kërkon edhe e plotëson dosjen time për ta realizuar. Mm-hmm. Në momentin e parë mu duk një gjë e çuditshme, sepse ne jetonim këtu dhe kishim, edhe unë kisha krijuar edhe që ju thatë, që kisha arrit gjithçka, kisha marrë Shqipërisë e gjithë, mu duk një gjë e çuditshme dhe thash, okej, okay, ti bëj dokumentat, po... Pastaj kjo gjë nuk e di erdhi natyrshëm, erdhi natyrshëm, ne fillum të mbushëshim me këtë gjë, ne fillum dal nga dal, unë të pyes njerëz dhe miq. Të re, dëshira të re. Në të njëjtën kohë kam parë shumë sinqerisht, domethënë e them dhe mallëngjem sy me lot të miqve, klientëve të mi, po miq që janë me të vërtet njerëz me vlera që kur unë kam thënë që po lëviz kanë mbushur sy me lot, Lili si mund pikësh pse? Tani, nuk dua ta them atë që thash në fillim që ishte e thënë, por ndoshta edhe ishte e thënë, nuk e di, që e lëviza. Megjithatë, koka mbetet pas, zemra pa aq lë një copës pas këtu në Tiranë, ku ju vini shpesh apo jo? Shumë. Unë nuk kam ardhur për arsye dokumentash, kam qenë bllokuar për një vit e ca, sepse isha në proces dhe nuk mund të dilja nga Amerika. Po brenda një muaji gjysmë kam ardhur dy herë. Domethënë kam ikë 10 ditë kam ardhur prapë. Ndjehem me mall, por ja kam imponuar vetes që duhet të jem, domethënë të qëndroj fort edhe ta mbroj atë që nisa, sepse ndoshta është edhe s'dua ta them më e mira për mua, po është gjithçka, është fëmia, është familja, është me të vërtetë vendi ku kam shkuar që është një tokë e bekuar, është hap dyert të tjera. Janë shumë gjëra dhe unë dua të jem e fokusuar. Por nuk them kur që ndoshta mund të jem nëse vazhdesë në Shqipëri, nuk e di. Në këtë moment jam që të dyja bashkë. Jo, jam me rrugën që kam nisur, duke qenë se jam në rrugë të drejtë, mendoj që duhet të qëndroj edhe të ngul këmbët mirë në Amerikë. Mhm. Ne vaj. Gjithmonë natyrë këmbgulse që e vogël. Të kanë ndihmuar shumë kjo gjë. Besoj për në radhë të parë për të kërkuar më të mirën vetes, dhe pastaj për të kërkuar më të mirën dhe nga bashkëpunimet e ndryshme. Pinjak fëmijët. Gjithmonë kur dëgjojmë për fëmijë pinjak, e bekuar patjetër, po duket dhe si shumë e vështirë që të rrisësh dy fëmijë njëkohësisht. Unë isha nga prindrit dhe njerëz të mi ishin në një tjetër qytet. Edi ishte vllai vetëm, djali vetëm, nuk kishte njerëz përveç mamas dhe babait që sigurisht kishin angazhimin në jetën e tyre. Prindrit dhe njerëz të mi ishin në një tjetër qytet. Puna private, rritja e dy binjakëve, koha kur fëmit u lindën edhe u rritën, po gjitha këto donin kohën e vet, doshin pastërtin, donin dhe ka qenë një lodhje kaq e madhe të rritur dy binjakë, por kam qenë e bekuar sepse ato nuk më kanë sjell asnjë shqetësim. Janë dy fëmijë të mrekullueshëm. Ne i dum shumë, i para pak ditësh ndoshta në opinion unë e kam share, e kam darë atë emocionin tim djali kur nënazën dikujt, një vajze shumë të mirë amerikane me origjinë filipineze. Anila është e lumtur dhe ka një shok për kaq kohësh. Dhe janë dy fëmijë të mrekullueshëm që me të vërtetë unë jam një nën e plotësuar. Edhe ndjehem shumë e lumtur që i kam rritur edhe i kam dhënë atyre dashuri sa ato nuk na kanë shqetësuar. Mm-hmm. Vajza është arkitekte, djali është ekonomist. Të dy kanë studiuar në Itali, në Rom. Tashmë ka përqafuar me shumë dashuri dhe Los Angelesin. Kështu që ju jeni gjatë gjithë kohës një familje e bashkuar, një familje e fortë, një familje që ndan shumë gjëra. Si e kalon kohën sot me ta? Si ndryshon marrëdhënia e një nëne me fëmijët e saj? Mbeten gjithmonë fëmijë në sytë e nënës? Në këtë rast djalit dhe vajza apo rriten në një moment? Unë jam në përgjithësi, shpeshherë më shaka, kam qenë edhe me fëmijët shumë e lidhur, por me dëshirën e mirë që t'i ndihmoj
që ato të rriten edhe të plosohen. Dhe duke qenë se fëmit nuk kam që një nën që nuk i kam ndjekur dhe nuk i kam parë, jam munduar në këtë periudhë të kohës t'i lëshoj që ato të jetojnë vetë dhe të vendosin vetë për gjithçka tyren, me gjithë karakterin dhe forcën që unë kam pas në rritjen e tyre. Dhe në këtë gjë e kam them edhe te fëmijët e kam menduar që duhet ta bëj. Duhet ta bëj që ato të jetojnë edhe të rriten edhe të mendojnë vetë. Unë kam edhe unë edhe Edi themi që tani e kemi nxjerrë në jetë dhe na takon që neve të jetojmë jetën tonë. Duke i parë që ato po rriten mirë, po jetojnë mirë se për të rritur ato ne kemi rritur mirë. Ku ta kujtojmë veten? Djali dhe vajza, dhe ku të ngjasojnë më shumë? Ose cili për e tyre të ngjasojnë më shumë? Në karakter të pak? Shpesh herë, këtë pytja kam bëgjithë më vetës, dhe shpesh herë në momentet saktuara mendoj që është Anila, pasaj në i moment saktuar them është Mario, pasaj them Anila i ngjan Edit këtu, pasaj them Mario. Nuk e di, janë mënyra se si ti i gjykon momentet dhe gjitha, po them që them që fëmijët marrin nga të dy prindrit, mira apo keq, veset e mira apo të këqija, po them që janë të shkrirë, janë të përzierë, kështu mendoj që janë të përzierë të dy. Cili është ai momenti i kësaj marrëdhënie unike, shumë të veçantë, por dhe të vështirë, siç po e thoshim se dy fëmijë njëkohësisht, pavarësisht që çift ideal, se djalë e vajzë, po cili është momenti më mbreslënës nga 30 vitet marrëdhënies me fëmijët? Ku do rikthesh edhe do doje që aty të qëndroje gjatë? Pyetja është shumë e vështirë sepse është shumë e gjatë, ato janë 30 vjeç, mushin në tetor, 29 janë. Edhe unë kam pas momente të mira shumë, po edhe sigurisht të vështira. Por nuk ti të veçoj në një moment që unë kam që të rikthehet. Nuk e di. Më vjen në këtë moment asnjë ide. Si ndryshon lindja një femër? Çfarë ndryshon tek ajo? Në mënyrën se si nis ti shoh gjërat, se si nis ti përjetoj gjërat. Unë mendoj që botën e saj. Unë mendoj që shumë e rëndësishme momenti kur ti i sjell jetë fëmijët. Çfarë është momenti i jetës? Po them që është gjëja më e bukur në botë. Që çdo femër, çdo grua duhet ta jetojë, se është me të vërtetë një gjë magjike. Është një përgjegjësi shumë e madhe. Dhe unë të e kam ndjerë kur hapa sy dhe më thanë që ke bërë dy fëmijë mrekullueshëm, dhe kam thënë, "Oh, kam bërë një peshë jetën jetë që duhet tani ta mbaj", por është një gjë shumë e mirë për një grua dhe për një femër. Kam patur dhe ata kërkesa të ngjashme ose dëshira të ngjashme si kundër ju keni patur, pra që të kenë edhe një motër ose një vëlla tjetër? Jo, s'ka qenë asnjëherë, sepse vetë jeta ime, mbasi u rritën, do të thënë fëmijët lindën kur unë kisha filluar aktivitetin privat. Karrierën, po them po. Edhe isha gjithë shumë e ngarkuar. Edhe në të njëjtën kohë, duke qenë se unë punoja dhe gjëja primare ishte puna, e keqja apo e mirë, unë e kam pas këtë gjë shumë të rëndësishme. Nuk ka qenë kurrë e nevojshme se ndoshta edhe dy kanë plotësuar njëri tjetrin, kanë qenë një mosh, janë mbushur, nuk janë ndarë kurrë nga njëri tjetri. Shpeshherë në Amerikë tani vetë Amerika është e madhe, është mënyra jetesës, ajo që unë thash që ato duhet të krijojnë jetën e tyre. Ka pas momente që atje thonin që duhet televizion, dhe thoja, mama, edhe Anilës dhe Marius, duhet kurrë mos ndash nga vllai, se kjo bota është shumë e madhe dhe ndoshta në një moment caktuar tjetës dhe thush, si e lash ti këte, si u lërgua ka që larkë. Edhe njëtë një gjej kam thënë dhe Marjas, kështu që janë shumë të lidur. Vita të thonë që ka dhe një lidhe telepatike mes binjak dhe është shumë e styrë? Shumë e vërtetë edhe mes tyre. Shumë e vërtetë. Që e ndjejnë qëfar për ndodhë me personë tjetë? Po ndaj diçka me ju që ndoshta fëmit kur ta dëgjojnë do knaqen. Mario dhe Anila, vitet e, dhe vetën, 50-qarin e shkollës në Itali, pjesën e parë, që është 3 vjetë dhe pasaj është 2 vjetë stazhi, e kanë bërë në Romë. Pastaj janë shkëputur një kohë, Anila shkoj në Firenze dhe Mario vazhdoj në Romë.
Dhe tani që ne u shpërgullëm në Amerikë, sigurisht që ke një pjesë shumë të madhe në shtëpi të shumë gjërave që ti kur vjen do që ti çosh në Amerikë. Një nga gjërat Anila më thotë, mama do shkosh në jo, Mario, do shkosh edhe maime dhe ke një letër që është e mbyllur. Edhe më thotë, ajo letra më ka dhënë Anila kur në një moment saktuar më duket ku ke 25 vjeç dhe më ka thënë që kur ti të bësh 30 vjeç do të hapësh të letrën. Edhe ajo është një gjë që ato ja kanë, ajo ja ka bërë vllajt edhe tani unë nuk dua ta them që atë letrën e lexova dhe qava, sepse ato do ta dëgjojnë. Do më kritikojnë, po ishte një gjë me të vërtet shumë e bukur midis dy binjakëve. Ishte një gjë që mua më ka një ndjeshmëri që ndoshta mungon. Jo, ajo i shkruan te vllajt për që ku do jemi ne mbas kur ti të bësh 30 vjeç, ti do të hapësh të letrën, më shkruan te shumë gjëra që mos dua ti. Jo, patjetër, patjetër. Se kam tani sepse Mario duhet të jetë derisa të bëhet 30 vjeç, që duhet të jetë surprizë. Mirë, duhet të ndalim pak tek miqësit. Ka dhe miqësi nga ato të vegjëlisë, ka dhe miqësi të lindura më vonë. Ku ka qenë momenti që ke dashur që miqtë të jenë aty për ty? Dhe kanë qenë aty për ty, gjithmonë, të gjithë? Mendoj që kam dashur në këtë moment që jam tani. Që ato nuk kanë asnjë, së mund të them interes, së ka lidhje miqësia me interesin, por nuk kanë asnjë lidhje me mua, përveç se dashurisë kam marrë kogja. E kam, mendoj që e kam të përmbushur për pikë. Ndan gjithçka me miqt? Duhet ndar gjithçka me miqt? Unë jam gafore, edhe shumë njerëz që e njohin shenjën time, e dinë që ne jemi shumë të brishta, shumë të vështira. Por më them që kam darë jetën time shumë. Dhe më them, jam nga ato gafore që unë flasë, kam dëshirë të flasë, të regoj. Shpesherë me një shoj që fëmini e thoshte që asak një kur ti Lili e të regojnë, duke së kur kam qenë ati me ty, se ndo shta nga që jam detajiste i të duja gjëja, të dojtë me shpjegoja. Si pravë, si misterit. Edhe them që kam folë shumë, mishë kam darë shumë. Për audiencë femërore, pa ti të do disa këshilla nga mjeshtria. Që janë tipike femërore dhe sidomos të personazheve që shfaqen shpeshherë në publik. Çfarë duhet kemi parasysh ku bëjmë ngrimin? Për ta marrë kështu të përgjithshme, se pastaj sigurisht çdo portret, çdo personazh ka specifikat e tij. Unë do thoja që grimi dhe ana estetike nuk është një gjë e ndarë nga e përgjithshmja e një figure femërore, ose qoftë maskullore. Unë do thoja që duhet të jetë një trajtim i përgjithshëm i një njeriu, por jo evident dhe i dukshëm, i punuar dhe i sofistikuar me shumë kujdes. Një grim i bukur, dhe dalim të ajo që ju më thatë, që çfarë duhet këtë njeri, do një kohë të caktuar, do një mendim shumë të madhë edhe do një kujdes shumë të madhë. Për mua, një femër duhet jetë shumë e kujdesur në atë që bënë. Përveç, pastaj kohës edhe ditës që për që janë ne të sinqertë, Shqipëria ka ecur, sepse para shumë vitesh me të vërtet shikoj e gjëra që ishin për tu, për të ardhë keqë, në një moment të ditës në diell, shikoj një vajzë me një grim darke, nate, të tepruar, një veshje. Tani, çdo gjë sidomos Tirana është me të vërtet, një gjë shumë e bukur edhe në këtë pjesë, është zhvilluar shumë mirë, mendoj. Ke parë personazhe kaq të famshëm, pa grim, që është një makth, sidomos për femrat, që është një pjesë që duan gjithmonë ta fshehin, mos ja tregojnë askujt, as vetes pas qyrë nga ndonjëherë nuk duan t'ja tregojnë. Ka shumë defekte? Dhe a bën mrekullira grimi? Sigurisht që bën. Sigurisht që bën, është shumë i rëndësishëm për një femër. Mënyra se si ti e paraqit veten, se si ti bën flokët, se si ti vishesh, se kush është dekolteja jote, se kush janë duart e tua, se kush janë sytë e tua që ti i zbukuron, por ato e kanë pjesën
e thellësi se kanë tjetër kund, po them që është shumë e rëndësishme, është një nga gjërat më të rëndësishme që një femër duhet patjetër ta ketë në vëmendje gjithmonë e bashkëngjitur me Lilin që mos jetë tepruar. Ishim tek personazhet publik. Tani un po lë atë pyetjen se di që nuk do të kthesh përgjigje për defektet që kanë, se po kanë. Plot. Edhe shqyrë ambulon një dorë art. Dhe është rëndësishme kjo që. Por, ndodhe dhe një që tjetër, që përgjithsisht ne e neglizhojmë kujdesin ndaj vetës dhe vim pastaj tek grimierët ose tek artistët e make-upit dhe kërkojmë atë mrekullim për cilën po flisim. Duhet që të ecin gjërat bashk? Sigurisht. Dhe deri në çpik, se sot edhe meshkujt kanë mundësi që të kujdesen për veten. Unë jam një ndërtash, shumë të tjerë e bën këtë gjë. Po do limitin e vet, ai limiti për të ndalur, për të thënë që deri këtu është kujdesi, pastaj fillon ekzagjerimi. E ruajnë VIP ata në këtë raport? Është një fije shumë e hollë që ndan suksesin edhe dështimin. Por mendoj që në momentin që dikush vendos që të marrë një emër që ka emrin VIP edhe të jetë në qendër vëmendjes, nuk është rastësisht dhe nuk bëhet rastësisht që do të thotë që e studion dhe e shikon. Dhe mendoj që janë mirë. Shihet pastaj ato që ne thamë, nuk do të thotë sepse unë them që njeriu duhet lyhet pak edhe çdo njeri duhet ta ndjekë këtë gjë. Ka edhe njerëz që kanë nevojshme që të bëjnë një gjë më shumë, që me të vërtet ndjehen mirë. Dhe për mua, në atë kuptim, dhe për mua është rëndësishme që njeriu të ketë të ndjehet mirë me veten, që të ketë të ketë vetëndjerë, të ditë të prezentohet, dhe në qofë sa jo ka zgjedhur atë fushë edhe ndjehet rahat, nuk ka pse duhet pa tjetër që të ndjeki atë që unë them. Kjo është një gjë që më ka ndjekur mua, mendoj që kam atë profilin tim, mbahem si një nga njerëzit që lyej pak ose lyej me kujdes, por nuk do të thotë se njerëz tjerë që lyejnë shumë si janë në rrugë të drejtë. Nuk duhet tepruar për kohën, siç tham, momentin e ditës e gjithë gjërat, po ka edhe njerëz që i shkon. Ka njerëz që i shkon me vërtet grimi i dukshëm edhe i fortë. Përgjithsisht grimierët bëjnë një gabim që bëjnë një grim tipik pa menduar që për shembull kamera e lezon krejt ndryshe tonalitetin që je portretin, të gjitha hollësitë, të gjitha detajet. Çfarë bën një grimier profesionist në këtë pjesë? Bëjnë thjesht përvojat apo ato mësime që merren në shkëmbimin e përvojave, eksperiencave dhe trajnimet për kacë? Gjërat kanë avancuar shumë në Shqipëri. Unë jam rrjedh nga një brez që e kam filluar shumë shpejt edhe për ne ka qenë me të vërtet shumë e vështirë. Ka qenë e vështirë sepse i kishim të pamundur të shikonim, të zgjidhnim. Ka pasur mungesë informacioni. Bravo. Duke pas parasysh siç thash që janë mundësitë më të mëdha për informacion. Dallim ka, sepse njerëzit ndryshe duhet jenë grimuar në jetën e përditshme dhe ndryshe në televizion, edhe mendoj që duke pas informacion arrihet ajo që një profesionist di të ndajë se çfarë duhet bëjmë në televizionin, edhe çfarë duhet bëjmë në jetën e përditshme ose për një grim fotografie ose një grim nate ose një grim dite, të thjesht mendoj që realizohet tani me informacionin që ka. Edhe ajo që i dallon është që janë shumë detaje që janë shumë të vogla në dukje, por që në televizion me përvojën edhe me informacionin që ke, për mua kanë qenë një shkollë që unë e kam krijuar dhe kam rritur dal nga dal, duke punuar shumë vite televizion. Mm-hmm. Një eksperiencë shumë e bukur televizive, për te atyre me Vera Grabovskën dhe me shumë personalitet të tjerë, ka qenë dhe bashkëpunimi, në fakt vazhdueshëm, unë mëzgave për 4 vite, me Radio Televizion Shqiptar për përfaqësimin e këngëtarëve tanë në Eurovision. Po. Eurovisioni është një ëndër e madhe. Për këdo, si për këngëtarin, si për stafin që është gjuron, është një përvojë për të jetuar, apo jo? Sigurisht, është një eksperiencë shumë e bukur. Unë kam jetuar shumë vite përpara dhe ka qenë Ledina Cello. Ka qenë një gjë shumë e bukur për mua që lëvizëm me stafin. Kam vazhduar me Aurela Gaçën, kam shkuar me El Hajdadanin, kam shkuar me Eneda Tarifën, kam shkuar me Linditën. Dhe gjitha këto kanë qenë me të vërtet bukur, sepse me gjithë vajzat
me dhe në kam qenë mike, kam bajtu një mardinë shumë të mirë dhe kemi kaluar emocione shumë bukra. Me gjitha të karakteri shumë të ndryshme, karakteri artistike të ndryshme, por dhe si vajzë, si njerës. Sigurisht. Për shumë Aurela shumë shpërtyse. Sigurisht. Ledina pak me të rejqër. Shpërtyse da, jo? Po, pak me të rejqër. Po, natë vënd bëhen... Elajda shumë me të rejqër. Natë vënd bëhen gjitha njësoj. Ashtu, po, kjo është do pyesja, ku mbaron artistja dhe fillon Lili, se nuk janë këngëtare që jo thjesht të besojnë, pa çka asaj që ti përfaqëson, po ato gjithmonë ndurën hyn, ka një kërkesë, Jo, s'më ka ndodhur. Sigurisht që në momentin që ato më kanë zgjedhur, kanë pëlqyer atë që unë bëj. Dhe në momentin që e bën, fare nuk sugjeroj. Jo, sigurisht, për shembull Aurela, është Aurela dhe ka parimet e veta, unë e dashuroj, sepse është njëri i mrekullueshëm, për mua një vajzë korrekte, këndshme e gjitha, Ledina gjithashtu. Do të thënë, është shumë e vërtetë kjo. Elhajda, të gjitha kanë pasur atë, po thjesht duke më vlerësuar, ato që ato kanë kërkuar kanë qenë gjëra shumë të vogla që e kemi arritur shumë kollaj, edhe ka qenë me vërtet, por e thash përpara atë që janë të gjitha njësoj në atë moment, sepse ka një forcë shumë të madhe që ato kanë një përgjegjësi shumë të madhe. Në atë që ato bëjnë, që prezantojnë Shqipërinë, që këndojnë, edhe kjo jo se ka qenë një gjë e dytësore, sepse vetë festivali është i futur që për vetë zërit, ajo është dhe performanca... Mbi të gjitha është performanca. E gjitha e kompletuar. Por them që në momenti që kemi qenë një grup që ne kemi pasur një lidhje për parat, me të gjitha vajzat kanë qenë klientet mia, më kanë provuar e kanë ndjerë, ka qenë më e thjeshtë, po sigurisht që kanë pasur kërkesat e tyre secila. Kjo është pyetja e fundit e mbrëmjes. Që pak i gazetarën duhet ta thot kur që... Unë jam e mërzitur që po mbaron. Po ne do ta vazhdojmë, po kamera do të fikim dhe të drishtë. Kë kliente, sigurisht nuk do të thuash mos hajde më, se nuk je ajo dhe natyre, po do të doje ti që të mos të të vinte më. Në kuptimin e karakterit, e tipit që ka, se nuk do të e mi emra, apo? Ka pas njerës që në thojza e kanë shfrytzuar atë mirësin, jo mirësin, butësin edhe atë tolerancën që ka karakterin në përgjithësi, sepse ka pas bisedat të tila që unë e kam dëgjuar për dy ditë dhe jam habitur, që jo, ti më dukesh njëri shumë i qetë, kur unë në fakt nuk e di veten që jam, sepse jam ekspresive si natyrë, por kam përshtypjen e ka këtë gjendje e ka mbajtur stafi, edhe unë në pamje kam qenë njëri i kollajt. Por flas për tolerancën edhe e kanë shfrytzuar në vonesë, në kohë, në lodhjen e ditës, në funditën e gjitha. Po, sigurisht që zëtë temi kur emrat, por që kanë qenë edhe momente tila, sepse është një jetë shumë e madhe, një... Kontakt me ka shumë njerës, pa tjetër. Bravo, një... Dhe me të para dy ditësh, po them edhe një rast shumë bukur, që po të gjoja emisionin tëndë për të kuptuar që qëfar unë duhet, ose si do jetë intervista jonë. Edhe... Kështë vënë kufje, të isha e përqëndruar, edhe po shikoja një nga emisionet tuja. Në një moment ngrej sytë edhe shof një fytyrë edhe e kapa veten që po qeshja dhe u gëzova. Edhe jo që a kufjet në sekundë, unë sigurisht jam njëri shumë social, afrohem, ishte me një grua. Shof të gruan që ngrihet edhe shfrytëzoj rast, them ju keni lidhje me Elbasanin. Ajo kru serioze, më tham po. I thesh unë, më fali, i thesh po, mosha jonë është e rritur, i thesh edhe shpesherë mendojmë që harrojmë. Por i thesh një çudi e madhe më ndodhi me ty, i thesh unë që sa po të pash, i thesh, pa dhe një ndjesi që miku nga jo që unë harroj, kam një gjë me ty, i thesh unë. Është një, unë kam lidhe me bukurin, thesh, dhe është një gjë e bukur që më kanë gjelë, dhe kjo ishte, sinqerisht, duhet kishte 33 vite më parë. Thesh, mos ndoshta, unë të kam bërë nuse. Dhe sinqerisht kam qarë edhe ajo dhe me thënë u nga një njëri kështu serios u shpërfitirua për të qeshi. Dhe ishte një emocion shumë i bukur dhe duat të tregoj që është një jetë ma dhe me punën time. Dhe ti e ka që përfshirë sa... Ka pas edhe momente të asaj që nisëm të flasim në lidhje me njërës që më kanë lovë, por prapë është profesion shumë i bukur. Prapë janë një kujtim i bukur. I bukur shumë. Edhe sa mirë që
ti bësh njerëzit e bukur, ata mund të jenë në shpirt të bukur, dhe kjo është thelbësore apo dhe ana fizike e paraqitjes. Është një gjë shumë e bukur profesioni jam. Dhe ti japësh vetbesim. Kjo është gjë shumë e rëndësishme për njëri. Lili, unë e di sa e vështirë ka qenë për ty kjo intervistë. Edhe ti jam thellësisht mirënjohës që pranove të ndash këtë mbrëmje me mua, këto informacione me mua, me atë sikletin tashmë e te kaluar televiziv. E lidh shumë që ka një gjë që të kemi qenë atë botën e përtej me diçka bashkë që e nisim para shumë vitesh dhe e përfundojmë sot në një moshë që unë jam e pjekur dhe rritur. Falenderoj shumë që ishe kemi. Edhe shumë, shumë suksese në Shtetet e Bashkuara. Faleminderit shumë. Gëzuar. Gëzuar shpirt.